33 vjeçari shqiptar bën kërdin ndaj bizneseve 4 shpërthime me eksploziv për 10 ditë. Në foljet Italisë përgjatë ditëve të para të vitit 2022, në disa biznese kanë ndodhur 4 shpërthime me eksploziv, ku për disa nga ato akuzohet një njeri shqiptar. Fundjavën që lan pas, në Poseidon, në Vico Ciancarella, ishte shpërthimi fundit. Eksplozivi ka dëmtuar vetëm pjesën e jashme të grillave të biznesit. Rezulton se pronari Poseidon është po i njëjti me ato të kompanisë Kofe 0861, që merret me shpërndarjen e kafesë. Këti të fundit të premten e kaluar i shpërtheu në flakë dhe furgoni. Autoritetet italiane raportojnë se pas sulmeve në Foxha, fshihet një 33 vjeçar shqiptar i cili ka qenë arrestuar në prill të vitit 2020 i akuzuar po për një shpërthim tritol në nëntor të vitit 2019. Më datë 3 janar të këti viti, shpërthyen dy lëndë plasëse pranë një parfumerie dhe një dyqani makinash në San Severo. Ndërsa në Foxha më 5 janar, një sasi tritoli shpërtheu për para një dyqani lulesh në Via Guido d'Orso.